300 pasajer rizikuan jetët e tyre në apsiren a Kosovës me datë 24 shkurt të këti viti, kër aeroplanat më të cilët poltonin ishin duke u përplasur. Rëthurës 15.30 në apsiren aerore të Republikës Kosovës, mbira motës të Gjakovës, aeroplani i linjës Prishtin Malma i operatorit Tret Air, për pak sa nuk u përplas me aeroplani në linjës që vinte nga Düzeldorfi, që operoj nga kompania bulgare GP Aviation. Burimet Kiks Kosovës bëjnë të ditur se Agencia Shërbimit të Navigimit Ajror nuk e kishtë të vrejtur se dy aeroplanet ishin duke shkuar në drejtim të përplasjes, për këto e kuptuan nga një telefonat nga Alp Kontrolli i Shqipëris, të cilët alarmuan kolegët nga Kosova se diçka nuk ishtë në regull me aeroplanet e linjes GP Aviation nga Bulgaria dhe Trade Air nga Kroacia. Të gjandur në në habi, para këti fakti, kontrolore që nuk e kishin vrejtur se aeroplanet po ecni në trajektore të njëjtë u vonuan dhe nuk reaguan.